Se pa besë nuk mundin me mba mujo. Besë urdën e punës, e ko që urdën e punës? Urdën e punës, një vaj urdën e prishjes, mu të më trekosh një gjithi. Po e kanë, tu të më kanë dërprit punë. Jo, unë me mba urdën e prishjes, më nuk leja jo në ti. Unë do kërkoj zhëndimin ma, për të gjitha ma më gjithë edhe proces verbal, unë e ti si bëhet prishje ma, kene bëhet në prishje. Djekin e prishje murëne. Djekin e prishje, i më të e bashki, shkoder kom pas. Sepse që e prish rrugën pa, dhe unë e kam e kontrat. E kam e kontrat rrugën aty. Kam pa këtare bashkë, kam pa gulek. Edhe të banë e kam e kontrat. E kam kontrat. Dhe lujë kërja kontratet. O, zëtni, jepi shpjegim këtarës bashkis të lutëm, bla. Jepi shpjegim këtarës bashkis të kjarë nëmër të bashkis në ake prish. Që ko ke këtare bashkë? Që ko këtare bashkë, urna? Po si në go, e toli këtu. Fëll, jepi urën këtare. A venimi... Po ti nuk ke të drejtë me vepru me këtë. Kjo proces verbal kanë kalu 2 vite. Kjo fatë. Kjo kopi më vëlla. Të dy djemë kanë ardhur me emrin tani. Me folë edhe me bajt apo. Përmendet shumë ky vendim të proces verbal i para 2 ditë. Po pse ka bini tu edhe moje? Si është e vërteta? Ka bazë gjëra pas ka. Atëherë, Bashkia Shkodër para në momentin që kanë filluar të ndërtojnë, kanë ndërhyrë. Dhe kanë ndërhyrë në vitin 2018. Siç mund të ke ndërhyrë në vitin 2016, siç mund ke ndërhyrë në vitin 2015, 2013, 2010. 2020. Në momentin që janë vënë në dijeni që në atë kohë të gjithë kanë paraqitur në gjykatë ankimimin për këtë vendim. Na është kërkuar nga ministri i Brendshëm procedura, sepse unë i thash që ne i kemi proceduar të gjithë, kemi bërë dokumentacionin për të gjithë. Dhe ajo që ne kërkojmë është qofse ju vendosni të prishim, të prishni që të gjithë, jo njërin po e tjetrin jo. E para dhe e dyta, mos me i prish sot. Qofse ju doni të lironi të gjithë, me pretekstin se duam të lironi të gjithë plazhin. Se ka diçka tjetër. Ajo që është shumë e rëndësishme është nga verifikimi, ajo që unë kam thënë ministrit është që policia duhet të veprojë. Dhe nëse në pandemi nuk na lejoi që të lëviznim, policia e shtetit ka lejuar që të lëvizin njerëz në plazh. Në pa rregullsi dhe këtë s'mund t'ia hedhin Bashkisë Shkodër, sepse kryetari i Bashkisë Shkodër nuk mund të përfundojë në burg sepse policia është inkriminuar. Këtë s'ia lejoja askujtun. Dhe ky ka qenë diskutimi që kanë bërë me zotin Sander Lishin në Velipon. Ky dokumentacion. Ordash, atë sekond. Edhe diçka shkurtimisht. Mbas gjithë sa që ka ndodhur. Duhe një vinim para prake i këmëtës, apo së duhe si e kërkove të një inspektorëve? I këmëtëja duhet bëj procedurën e vetë. I këmëtëja duhet bëj procedurën e vetë, vetëm në rastet kur i kërkohet në ndim të urdhrit të prishjes të kryetarit bashkisë, nuk ka një urdhër prishje. Urdhër prishje do të thotë, urdhëroj strukturat për të prishur. Atëhere, ajo që unë kam kërkuar është që të ketë një bashkërendim në vendi marrë. Që do të thotë, mos të prishim tani, mos të prishim në mënyrë selektive. Kjo është kërkesa ime ligjore. E thënë me zëtë lartë. Qartë. Edhe diçka Musa. Jemi në fazën e jemi. Ti prish para.
Çfarë sjell shpjegimi i terrorizmit? I terrorizmi më shkatrru pronë. Se vjen turp. Çfarë kam? Oj më vaj, çse i terrorizmit jam më shkatrru pronë. Nuk jeni terrorist. Çse jeta nuk jeni terrorist. Ai është, hajde ti, ai është toja. Ku shëti? Hajde shteti këtu. Çse ikun? Jo më edhe këtu, mos pas rëdhë. Çse ikun? Ne as japin arsye. Ti kam një gjë sherum. Hajde më jep, jep një shpjegim këtu as pom. Hajde, hajde, hajde. Ata të dy dje kanë në emotën. Në vendin të bashkia shkolla. Edhe ne kemi ata. Pse nuk ka zbulon atje? Edhe me stafin që duhet me të bëmë ditë se i kja është në mëjë. Dimon rregu, di rregu, tash në rregu. Tash në rregu, më vjen. Shkam as kusim dy sekond, tash kam të ndihmë me ty. Sot jam në rregu. Kam kënd jam shkuar. Mirë, ti se kënd, ti hëni, sot jam në rregu. Kjo fona jote, ti na jena. Asistan më, ojë o djema, asistan më shkini për dhe më që nuk kena një si bëjmë masin në tresa dhe këtë dojmë nga për. Më së shqetsoni për këtë punë. Në tre më shqetsu se kanë hamë miljarda, në punë në me punë, miljarda, miljarda e kanë hamë. Miljarda, me frikëm i marë për vetë. Normal se kanë pa muni dolin zërë në lajtë. Ne s'po bëjmë asgjë. S'po bëjmë asgjë. Porrim. Ju duhet një vendim për prishje. Quhet urdhër për prishje. Oj bashkisë Shkodër, urdhër për prishje. Bëj procedura, unë kam prishje dje mur. Në veli poj unë kam bërë prishje dje. Kam prishje mur. Kam prishje dje. Dje unë kam bërë prishje, por zotën tonë të polise nuk në ashti një frigje, në kam prej mëndështë. A ishtu kanë kena dhe dje të rrë. A ka mundësi, a ka mundësi, a ka mundësi, ju lutem shumë, a ka mundësi, më unaj, kur të keni urdhën për prishje, keni më ardhë me e prishë, edhe në me e po, asë i gjatë jetër. Na nuk kina kundër ligjeve të shtetis, për kundra zi. Por na dole me e bëket me transparencë, na dole me e bëket me regullë, dole me e po litrat tonëve. Hajde më të bim të akërt, hajde bim të akërt, që ko gëdhe bashkis të bim të akërt. Për 15 dit, për 2 muaj, për 6 muaj, për 16 dit, mas pas të mashtatorit, jeni duhet dëmtu biznesin, jeni duhet dëmtu turizmin më shumë. Nuk vjen kush në Velipoj, e kanë dëmtu. Qësë e kërë nuk? Qësë e kërë nuk to? E kërë dëmtu, nuk vjen kush në plajsh, e di rama ka thonë që transparencë me turizmin, ku këtë e kërë shatru, hadë e bje me këndër e bashkisë, me ministrin, bjetë akord që të bëjmë një pakt me biznesin Vilipoj, 30 biznese, që të bëjmë 15 dit, 1 muj, 2 muj, me një shtator, hajde bjelvenimin, ti shkatrojmë vetë, mas 5 dit, hajde prishe ti, prap, shefi i këmë të desë. Nuk o mas si vloj probleme këtë punë, hajde prishe, për në mes sezonit, ke prish atje, 100.000 euro ke prish dje, sotëm ke prish rrugën, sotëm ke prish banin se pronë e bashkis banja, a pronë publike, banja, banja është pronë publike, publike, bashkis, pronë e bashkis, e ke prish te. Unë kam e kontratë, mështu, e kam regula, kam pagu taksat, nuk kam gjënë jashtë regula, mështu, po prish këtë të është, kush vjen biz, kush turist vjen Velipoj, kush Gjerman vjen Velipoj, kush vjen Velipoj këtu me organizm për të kesh atro ti, ti bashkë me i dramen, zirë dokument, a ke? Aje kriminel, aje fashist, aje komunist. Përgjigjë mërë, përgjigjë këtë dojë bashkishë. Përgjigjë poplit mërë, poplit pa bashkë. Jo mërë, mosë përgjigjë, mosë përgjigjë, ne hitë nuk dupë përgjigjë. Përgjigjë kësa, ja. Ja, kukje. Ja, këtë dojë bashkishë, kësaj përgjigjë me dokumentacion. Kjo e ka pronë të bashkishë, e lëqën kjo. Me dokumenta e ka kjo, kjo i lëjë kontratat. Kjo i prish vënimet, nuk prish ti! Jo, e mundet me prish! Unë nuk jam jurist më shumë! Unë një fleta, një fkontrat që ma qënë bashkia! Unë nuk një fleta! Një bashkinu! Jep e mërë i përgjigje qytetarve që pëtë përresim to! Jep jo i përgjigje ti, zëtnin! A mund të shpërndahen a ju lutem se kryojmë konflikt kot? A ban mu shpërnda, në abini urdrin? I këmë tëja ka qënë tre javët e kaluara për dit në Velipoj. Dhe ju do të keni bërë një procedurë. Dallëndishe Bici e tha ditë në takimin me ministrin. I thashë edhe ne kemi bërë ca procedura para disa vitesh. Ka disa objekte që janë ndërtuar para 10 vitesh, para 2 vitesh, para 3 vitesh. Duhet një vendimarrje e plotë për të gjithë njësoj. Tësh, a bën me pa unë procedurën e IKMT-s.
Un e kam marr përsipër qinikët, e kam bërë proces verbalin, nuk e kam respektu ligjin sipas jush, nuk e kam shenjë. Në fakt kam ankimin në gjykatë. Në fakt kam obliguar të gjitha bizneset që të aplikojnë në mënyrë të rregullt. Tek faqja e Bashkisë Shkodër, para dy javësh i kam çuar ministrit Klosit të gjitha kontratat e një viti më përpara. Me harta mbrapa, në mënyrë që të ishin në konsiderat për të respektuar të gjitha bizneset që kanë funksionu dhe për të krijuar mundësin për të tjera që duen të funksionojnë. Unë i kam totalisht transparente. Përmërsisht se këtu tonë do në me punu, përmërsisht se unë me agimin duna një metrë ma shumë e një metrë ma pak, kur vjen puna, ne i kina në Shkodër, i kina të në gjenë transparente. Transpektor ligjë, mon. Kaç. A mund të largohena? Në reprojtar. Se porrim kod të shtit. Shkon punë tona atje ku vesh dokumentin hajde bashkë. Ke presim. Ai pa marrë informacionin në telefon ai nuk largohet. Ka marrë ja, telefon. Telefoni ka marrë informacionin. Flet atje. Sot i ka thënë shefit vetë i ka thënë alo, a mund ta prishi finambek s'kam vendimi tha ky. Prishë tha telefonaj. Kjo procedura e këtij si zotnis e ka pasur se do të thotë. Jo, më marr vendimin. Me përgjigje do ta bëj. Me lajmëruar, njoftim, do të njoftohet. Po ja ku kemi vendim gjykatë. Qytetar, jo, jo. Po sa vendos do prishë pa njoftim pa asnjë gjë veçante. Njoftohet qytetari, kanë prishur ndjen, në Velipoj kanë prish Bashkia Shkodër, dje kanë prishur. Shumë drejt. Dje un kanë prish në Velipoj. Kan prish mur rrethus, i ndërtuar pa leje. E kanë prishur dje. Ku e kam administratorin? Po mo, është informuar qytetari po. Kena prish ndërtime pa leje, dje. Kam bërë njoftimin unë përpara. I kam thënë atij që ka bëu se kështu funksionon ligji, që unë do të vi ta prish me urdhër. I kam thënë urdhrin 5 ditë përpara. Okej, është. Bile policia nuk vjen kur do me prish bashkia. Tamam. Si komunikojnë institucionet me njëri tjetrin? Si me qenë në dy shtetet në rrëtë. Dhe ju, në momentin që vini në emrin e Bashkisë Shkodër, faktin Bashkinë Shkodër, kryetaren, më kërën telefon. Më kërën telefon. Unë e ka marrë vesh dje nga media. E ka marrë vesh nga televizorit. Kam kënë takim me ministrin. Masa me kanë fillu me marrë dhe mesajën, normalisht. Së përën të punë shumë. Si ju duket ty në morë dikush në shtëpi aty në më prish kësa. Në të manë, se bëse gjithë shpia me leje... Pas një loj dokumenti. Se kush ka hiu dirë, se ka hiu lek në këtë vend, nuk bëhen të zona. Mira, a pa në dhe zyë këtë që zimë me një të gjikata. Në të gjikata, në gjikata. Në gjikata, në gjikata, në gjikata, në gjikata. Edhe diçka tjetër për transparent, se po më kujtohet. Të shtunën, dy inspektor të IKMT-s, ashtu sikur se u kërkua nga zonja Dallëndyshe Bici, kanë ardhur te Bashkia e Shkodër. Me marr këtë proces verbal. I kam komunikuar në katin e parë kur po merrnin dokumentacionin që kishte procesu Bashkia e Shkodër vite më përpara, i kam thënë i komunikoni zonjës Dallëndyshe që nuk është momenti dhe duhet të ketë në konsiderat që për çdo vendimmarrje të mund të shihet se jemi në sezonin turistik dhe të bëhet në shtator. Ka ka një djalë edhe një vajzë. Unë nuk e di, nuk po i shoh fasjanin këtu, po ne kemi qenë 4 veta. Letra që ju kam dërguar nuk është letër urdhër për prishje. Është përgjigje në vijim të kërkesës për dokumentacionin e administruar nga Bashkia e Shkodër për të gjithë plazhin. Duke filluar nga numri 1, duke marrur te numri 20. Bravo. Të bëjmë transparent? Na japin të është i përgjigje këta që i kena përbalë. Për i këtyne përpresim.